Komisioni Parlamentar i Ligjeve nuk arriti të diskutojë qoftë edhe një nen të vetëm për ndryshimet në kodin zgjedhor. Opozita parlamentare gjykoi se para shqyrtimit të drafteve duhej pritur rezultati diskutimeve në Këshillin Politik që do të mblidhet para ditën e sejmës, por majoranca e kundërshtoi qëndrimin me argumentin se debatet janë të ndara dhe se jo detyrimisht të gjitha nenet do të miratoheshin në këtë mbledhje. Të gjendur para këtij qëndrimi, deputetët e opozitës parlamentare bojkotuan mbledhjen. Duhet që të marrin parasysh edhe propozimet që ka bërë opozita jashtë parlamentare. Nuk mendoj se duhet jetë një proces i cili duhet filloj sot, sepse prek në mënyrë të drejt për drejt ato nene që ne po flasim. Dhe nuk besoj që do ishte e mirë që ti riktheheshim edhe një herë pra të njëjtave gjëra. Opozita jashtë parlamentare ka ngritur vetëm një çështje, çështjen e koalicioneve, pra kryesore, dhe unë në përgjigjen time të imet kam thënë, po, hajde negociojmë për çështjen e hapjes listeve tjera, por fryma e re e kushtetutës dhe dispozitat e ndryshojë kushtetutës dhe ai debat që unë e quaj të ezauruar përsa e përket koalicioneve, do të diskutohet tu në Komision të Ligjeve dhe natyrshëm mund të diskutohet dhe aty, por është një pikë shumë e vështirë për gjetur kompromis. Ne duhet që ta bojkotojmë këtë mbledhje. Mund ta bojkotoni sepse ju nuk jeni antare e Komisionit Ligjeve zonja Ajdar. Mbledhje ku ju të kaloni net për ne. Ju lutem. Jeni e lirë kush nuk është antari i Komisionit Ligjeve dhe është me statusin e të ftuarit apo të pjesëmarrësit në mbledhjen e Komisionit Ligjeve, është i lirë ta lërë sallën në çdo moment. Në kushtet kur opozitarët parlamentarë u larguan, kryetari i Ligjeve Ulsi Manja deklaroi shtyrjen e mbledhjes për t'i lënë sipas tij kohë kolegëve opozitar të qartësojnë pozicionin. Myslim Urizi ripërsëriti kërkesën për hapje 100% të listave të kandidatëve për deputet, përndryshe paralajmëroi se nuk voton ndryshimet në kodin zgjedhor. Dhe pas 19 marsit gjithë kolegët që morën mandatin parlament nga PD-ja dhe LSI-ja kanë kërkuar listat e hapura që qytetarët në 25 prill të dinë se këto zgjedhin, jo thjesht të votojnë listën shablone të kryetarëve të partive. Deputetët do duhet që të rinisin debatin parlamentar për ndryshimet në ligjin elektoral në Komisionin e Ligjeve, në mënyrë që drafti të dërgohet seancës parlamentare të së hënës së ardhshme për votim.